Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do të jemi edhe sot bashkë deri në orën 12 për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do ta nisim mëngjesin e sotëm me një bisedë me avokatin e njohur Kujtim Cakrani. Mirëmëngjes avokat, mirë se vini në Breaking. Mirëmëngjes, ju përshëndes. Muaj të mbar. Faleminderit dhe juve muaj të mbar gjithëve. Atëherë, do doja ta nisim me ngjarjen që ka qenë dhe kryefjala e ditës së djeshme. E kam fjalën për mesazhet që kanë bërritur në telefonin e kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotit Gazmend Bardhi. Janë zbuluar disa mesazhe që nuk i kanë shkuar vetëm zotit Bardhi, por edhe disa mediave në email. Zoti Bardhi patjetër që është drejtuar SPAK-ut, duke theksuar se është intimiduar me këto mesazhe të rreme. Si e konsideroni ju këtë gest dhe se vjen pikërisht në këto momente? Shiko, duhet të pranojmë një fakt që situata politike në Shqipëri tashmë është e ndezur, që pas vendimit të gjykatës për dënimin me burg të zotit Saljani, pritej që të ndizej situata politike. Zoti Bardhi është vërtet që ka marrë një mesazh në celularin e tij me anë të platformës Sinjal, ku është kërcënuar, është intimiduar për punën e tij që ai i bën. Mos harrojmë dhe duhet të kujtoj këtu ju dhe opinionin publik që zoti Bardhi është nga ato vetmi deputet që jo sekretari i grupit parlamentar, por edhe si deputet ai është investuar shumë në bërjen publike të personazheve, të emrave, madje është ndeshur edhe me kryeministin e vendit zotin Rama për shkak të një hetimi që ka për vllajën e tij. Dhe kështu që të gjitha këto denoncime të zotit Bardhi me emra e kështu me radh kanë bërë që të prishet qetësia e këtyre grupeve, e personazheve, njerëzve të cilët do ta pranojmë që shumë personazhe janë në kërkim, në kërkim ndërkombëtar, disa janë në procedime penale dhe kështu që dhënia, publikimi i emrit apo përdorja e emrit të tyre në media apo në parlament, në kuvend dhe në debate publike politike ka bërë që të reagojnë. Dhe reagimet vinë në këto forma, vinë me forma mesazhesh dhe natyrisht që zoti Bardhi pasi ka marrë mesazhin është drejtuar organit të procedurës, prokurorisë posaçme, ku ka denoncuar këtë fakt. Tani pritet prokuroria, natyrisht këto janë hetime shumë të vështira për të zbardhur, sepse nuk dihet nga vijnë këto mesazhe, me çfarë numrash vijnë dhe me çfarë nga edhe këto platforma përdoren nga persona të cilët mund të jenë anonim. Kështu që është çike vështirë për ta zbardhur, por për sa i përket komunikimeve, po, që i janë dërguar në adresë të zotit Bardhi, aty ka kode të përdorura nga personazhe të njohur siç është edhe Vis Martinaj. Martinaj, po. Patjetër që përdorin këto për të aguluar ose më saktë për të mos lënë gjurmë që është një X persona e kështu me radhë. Përdorin emrin e Vis Martinaj sepse ai ishte personazh i njohur në Shqipëri, është një personazh për të cilin flitet çdo ditë, çdo javë, çdo muaj në media. Mm-hmm. Dhe për të hequr vëmendje nga dikush tjetër e nisi këtë mesazhe të koduara në emër të zotit Disë të Evis Martina që nuk e di më është gjallë apo ka ndruar jetë. Dhe kështu që këto janë që më kamuflime që bëjnë personat të cilët dërgojnë mesazhe apo grupet që dërgojnë mesazhe anonim, sepse zoti Bardhi duhet ta pranojë nuk është i vetëm që ka patur mesazhe të tilla. Unë po ju sjell një rast që kam patur, e kam ndjekur unë vetë një personi publik, siç ishte zoti Agrotupa, i cili u kërcënua atëherë dhe u detyrua të lindë në Shqipëri për të marrë azil politik në Vendin Bashkimit Evropian. Kështu që këto mesazhe kanë bërë që kanë ndryshuar jetën e personave sepse ka detyruar ata të marrin masa për mbrojtjen e tyre, të familjes tyre kështu me radhë. Dhe kjo zoti Bardhi si personazh politik dhe mund të themi është më i rëndësishmi në vend sepse është kryetari i grupit parlamentar të opozitës edhe natyrisht në deputet. Dhe kjo është në këmbën e alarmi sepse që nga sot mendoj që policia dhe garda e Republikës duhet të marrin masa që të krijojnë një mbrojtje zotit Bardhi si një personalitet politik dhe natyrisht si pjesë e sekretari grupit më të madh parlamentar të opozitës në vend. Kështu që i rrezikohet jeta zotit Gazmend Bardhi? Po e bëjnë në mënyrën më të drejtë për drejtë të mundshme pyetja. Kur ai kërcënuar, kur ne mësuam për disa mesazhe që dërguan prokurorit Altin Dumani apo disa
bishtarëve të gjithë kohës, a urgjentisht shteti, Garda Republikës mori masa shtesë mbrojtje, shtesë për ta duke i shtuar numërin e bodyguardëve. Dhe kështu që mendoj që këto janë për të marrë seriozisht, sepse ka ndodhur në vendin e fqinjë në Itali, ku edhe politikanë janë vrarë nga mafia në vitet e errëta të Italisë, të viteve 80-90, ku mafia vrau krimi organizuar, si që Koza Nostra, apo Ndrangheta, vranë, kam vrarë politikanë, kam vrarë guvernator, kam vrarë njerëz të shtetit, si që ka që prefekti de la Chiesa, e kështu me radhë. Kështu që këto janë që duhet të mere si në zirë, sepse mafia të godet, dhe mafia i ka të gjitha mundësis të godasi, qofshin këto me atentate, qofshin këto me shpërtime të ndryshme. Mos harroj që Shqipëria është një vend i pastrimit të parave dhe interesat e mafjes janë shumë të mëdha, përsa i përket sidomos në sektorin e ndërtimeve, turizmit e kështu me radhë. Kështu që mendoj që është një rast që duhet marrë patjetër seriozisht nga organet e zbatuese dhe duhet patjetër që të shtohet zoti Bardhi një sport për të cilin ta i të ruajmë. Gjithsesi, kjo është një vendimarrje që e marrin të tjerët, por e flas këtë nga eksperjenca që kemi pra, në vendet. Ju mendoni që në këto kushte mund të ketë një rrezik të shtuar, le të themi. Unë mendoj që ka rrezik, sepse këto janë vërtetuar, mos harrojmë edhe në Serbia, ku do janë vrarë politikan me atentate me çu me radhë. Që duhet të marrë shumë seriozisht dhe nuk duhet ta nënvlerësoj. Pavarësisht se ai është një deputet i opozitës dhe nuk ka shumë rëndësi qoftë kjo edhe për pushtetin, qoftë kjo edhe për institucionet të cilat kontrollohen nga pushteti. Por mendoj që nuk duhet ta arrijmë në ekstrem, sepse nëse do arrijë një gjë të tillë, atëherë do të tregojë edhe një që ka arritur fundin edhe shteti është krejtësisht në dorën e mafias. Zakonisht kur veprohet aq më tepër kur kemi të bëjmë me një emër shumë të njohur të politikës, një nga eksponentët më të rëndësishëm të Partisë Demokratike, dërgohen këto lloj mesazhesh për ta shantazhuar, për ta stepur. Për çfarë bëhet e gjitha kjo? Jori, shiko diçka. Nisur nga eksperjenca e vendeve fqinje, mafia të dërgon më parë të dërgon kodin, mesazhin. Jep mesazhin e qartë që ti nuk duhet të veprosh. Në momentin që ti fillon dhe pronë, atëre fillon të godasi. Dhe kjo është një signal që jepet zoti Bardhi që duhet të hesh. Dhe mos harrojmë që ne jetojmë në një vend si që është Ballkani, dhe natyrisht mos harrojmë edhe diçka që gratieri është drejtuesi i mafias në Itali, i cili ka thënë para disa kohësh që pas Ndrangetës, mafia shqiptare, mafia albaneze, ka thënë në këtë gjuhë, është e dyta në Evropë dhe më e rrezikshmja. Për shkak sepse edhe të